Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Shtëpi e shtrenjta shtëpi. Të blesh një apartament për pjesën ndërmuesës shqiptarëve konsiderohet investim i jetës, veçanërisht kur të gjithë ne pothuajse e blejmë atë me kredi dhe vetëm një pakicë mund ta blejnë me kesh në dorë, kryesisht emigrantët. Por duket se ka pësuar ndryshime tregu i pasurive të patundshme, çlirimi i lejeve të ndërtimit, dhënia e lejeve të reja nga bashkitë e reja të krijuara pas reformës territoriale administrative ka dhënë shtysa të reja dhe zhvillime të reja tregut të pasurive të patundshme, por edhe sezoni verës dihet që ka atë ndikimin e tij, duke qenë se vin turistë, vin emigrantë dhe padyshim duke njohur tregun e pasurive të patundshme, afeksionohen me shtëpitë caktuara, me zona të caktuara dhe kjo ndikon më pas edhe te çmimet. Kjo ka ndodhur dhe së fundmi, disa prej zonave në kryeqytet, por edhe në Bregdet kanë ndryshuar për sa i përket çmimeve në varësi edhe të një kërkese më të shtuar. Dhe ne do të flasim sot pikërisht për tregun e pasurive të patundshme, të gjithë ata të cilët duan të marrin një shtëpi apo edhe ta marrin ato me qira për periudhën e vijim, mund të ndjekin rubrikën tonë për të marrë gjithë informacionin nevojshme dhe për diskutuar për këtë më kam sot në studio. Zonjën Estela Ziu, ndërmjetëse në tregun e pasurive të patundshme. Mirë se erdhe zonja Ziu. Përshëndetje Aurora, është kënaqësi të jem prapë në Pasuri dhe Para dhe Pasuri. Në fakt është titull i bukur. Shkojnë shumë me njëra tjetrën. Dhe padyshim që ka lidhje edhe me tregun e pasurive të patundshme. Ka ndryshime? Pa diskutim, është ajo si thati dhe juve që është një investim, po jo vetëm për ata që marrin me kredi. Çdo transakcion që kryhet në lidhje me pasuritë e patundshme është gjithmonë një investim, qoftë kjo për qëllim biznesi apo qoftë edhe për qëllim të jetuarit. Shkak të vlerave të mëdha, padyshim. Po edhe të vogla, unë mendoj se investim është nuk mund ta masim, sepse secili ka të hapin e vet edhe madhësinë, le të themi, të portofolit të vetë, kështu që gjithsesi mbetet një investim, qoftë në vlera të vogla apo edhe në vlera të mëdha apo shumë të mëdha. Kërkesa si është? Duam në shqiptarët ende të blejmë pasuri, pjesa dërmuese ndoshta për të shtëpinë e parë, por ndoshta të tjerët edhe për një shtëpi dytë në Bregdet apo në një zonë tjetër. Le të themi që është një karakteristikë e gjithë Ballkanit dhe Shqipëria nuk i shpëton kësaj. Shqiptarët sigurisht janë të prirur dhe e quajnë, le të themi, veten e tyre të realizuar, jo vetëm nga ana profesionale, por edhe nga ana materiale nëse zotrojnë një shtëpi dhe nuk rinendem, është çështje statusi. Jo vetëm në Shqipëri, kudo në botë në fakt, është të jep një lloj statusi zotrimi i pronës, pa diskutim, sidomos asaj që jeton. Po ka edhe psikologjinë, qiraja të jep atë idenë e diçka të pastabilizuar, ndërkohë shtëpia është një investim që ty duket sikur e ke realizuar mirë, pavarësisht se mund të rish me vite të tëra e varur pas një kredie dhe një por perceptimi i përgjithshëm është që ti ke një pronë. Pa diskutim, gjithmonë. Që ke aty kolateral për çfarë do të papritur që mund dalin në jetën tënde. Duke pasur parasysh dhe këtë faktorin psikologjik që duket se ndikon gjithmonë, në çdo periudhë të vitit, në çdo ditë. Dhe në çdo fushë sigurisht. Padyshim. Kërkesa si ka qenë në këtë periudhë për blerje apartamentesh? Kërkesa është gjithmonë e lartë. Pavarësisht se ofertat sigurisht janë më të shumta në numër, kërkesa nuk mungon asnjëherë. Pastaj, se si përputhen ato në raport me xhepin, me realitetin, se çfarë njerëzit sigurisht, dikush që do të një shtëpi, e mendon gjithmonë shtëpinë e ëndrave me shumë dritë, me pamje, me dhoma të mëdha, me një sallon gjigant e tjerë, por realisht këto nuk është se mund të realizohen gjithmonë. Je duke thënë që kërkesa është e lartë për disa zona të caktuara, dhe ndërkohë për zona të tjera jo? Dhe kjo një farë mënyrë bëhet përcaktuese është e lartë. Sigurisht brenda unazës vogël të Tiranës, gjithmonë kërkesa është më e lartë se sa në zona të tjera, duke përjashtuar këtu zonën e liçenit artificial, po më shumë pranë kopshtit zoologjik. Ndërkohë që pastaj mundësia se sa mund të blejnë një zonë brenda unazës vogël të Tiranës, ku dihet që dhe hapësira për të ndërtuar dhe për të, le të themi, për të pasur projekte të reja në ndërtim është shumë më e vogël se sa në zonat e reja që po urbanizohen së fundmi. Në fakt ne kemi bërë një vëzhgim në agjencitë imobiliare në kryeqytet për sa i përket çmimeve të shitjes në disa zona. Do doja t'i komentonim së bashku, të lutem regjia grafiku numër 1. Kemi parë tek pjesa periferike, duke përfshirë të paktën 2 zona, kombinatin dhe freskon, por padyshim janë edhe periferi të tjera, çmimi varion tek 500 euro metri katror. Po, është një çmim mesatar në fakt, shitje, ku sigurisht luhatet 450, 550. Nëse janë në brezin e parë në fillim të kësaj rruge, mund të shkojnë edhe në 600, por mesatarja është 500 euro për metër katror. Blihet në këtë zonë, për çfarë është më shumë kërkesa? Për apartamentet të mëdha, për apartamentet vogla, i kërkojnë të mobiluara, i kërkojnë në fazën që sapo janë ndërtuar me qëllim që mund ta bëjnë mobilimin vet, por edhe ndonjë ndërhyrje në pjesën e pllakave apo edhe në përmirësime të mundshme në ambientet e brendshme.
Le të themi që ato më pak të preferuarat janë apartamentet e mobiluara, të gjithë ata që duan të blejnë një shtëpi duan që ta bëjnë siç duan vetë, dhe nuk e llogarisin në fakt në pjesë vlerë mobilimin, që sigurisht mund të kushtojë. Dhe shtëpitë që janë të mobiluara kanë dhe një çmim pak më të lartë, pa diskutim, se investimi është brenda sesa shtëpitë që janë të përfunduara. Por kërkesat janë për hapësira, le të themi, deri diku mesatare. Për zonën periferike. Për zonën periferike. Lidhet në fakt edhe me pjesën që preferohet si zona, por shkojnë ata qytetarë që nuk kanë të ardhurat të mëdha. Çfarë ndodh për shembull? Ndodh që vin klient në zyre dhe edhe kërkojnë dhe thonë, shikoj, dua një apartament me 2 dhoma gjumi që të jetë 70 metra katror, ose të jetë 80 metra katror. Edhe përgjigja sepse ai llogarit, domethënë, di mesataren e zonës, edhe bën llogaritë veta se sa mund të shkojë një apartament 70 metra katror, mendon 35.000 euro. Nuk bëhet 2 dhoma një mundur, janë raste të ralla, ka projekte që janë, po sigurisht 2 dhoma gjumi të përshtatura në 70 metra katror, që mund të jetë edhe bruto 70 metra, bashkë me të përbashkëta, llogaritë që janë hapësira shumë vogla. Dhe kur shkojnë aty zgënjehen se mendojnë sigurisht. Zona e porcelanit, 800 euro metri katror, kjo mesatarja? Flasim gjithmonë, kjo është mesatarja për ndërtimet e reja, ndërsa ndërtimet ekzistuese që janë ato, le të themi, para viteve 90, por edhe 90-ta deri në fillim të 2000-shit, po fillojnë të quhen ekzistuese. Vjetra, po ju bie vlera. Po ju bie, sepse amortizimi është më i lartë, dhe cilësia e të rejave tani dhe standardet që përdoren janë shumë të ndryshme nga ato të para 15 viteve. Ndërkohë që këto apartamente ekzistuese, pra që kanë qenë, kanë një vlerë diku te 20% më e ulët se sa kjo që shohim këtu që është një mesatare. Zona e qendrës 1200 euro metri katror. Po, është një çmim mesatar gjithashtu edhe kjo për zonën e qendrës. Sepse varet nga lloji i apartamentit, varet nga hapësira, varet edhe kush e shet, nëse ka emergjencë për ta shitur apo jo. Patjetër, emergjenca, le të themi, ose nevoja për të shitur është ajo që përcakton edhe uljen e çmimit. Po sepse çmimi është ai në fakt që bën që të jetë një transaksion i shpejtë apo pak më i ngadalë. Ka tendencë për të rritur çmimet në zonën e qendrës edhe me ndërtimet e reja? Patjetër, ndërtimet e reja mendoj që dalin me çmime shumë të larta. Është në fakt ndikon edhe taksa 8%, taksa infrastrukturës që paguhet tani para se të filloj ndërtime dhe sigurisht. Është i detyruar, le të themi, dhe ndërtuesi që të rrisë çmimin duke faturuar kostën e taksës infrastrukturës. Ajo taks nuk është se është bërë që të rritet çmimi i ndërtimit, është taksa ndërtuesit. Biznesi ja faturon konsumatorëve. Patjetër, konsumatori është ai që do ta paguajë këtë taks. Zona e shbllokut 1500 euro metri katror. Po, dhe ky është çmim mesatar, nis nga 1300 euro, që është edhe çmimi që përshtatet në fakt çmimit të referencës fiskale dhe sigurisht shkon pastaj edhe 2000 euro në ndërtime që janë më cilësore, që janë më të pakta në. Ka kërkesë për zonën e shbllokut, pasi kanë përshtypjen zhurmat. Ka kërkesë për të blerë, preferojnë. Po tani janë mundësitë që edhe nëse është një apartament që nuk ka një izolim të mirë, mund t'ja bësh. Nëse merr me çmimin 1300 euro për metër katror, që çmimi mund të izolosh dhe të vesh tek 1500 euro metri katror. Qartë. Zonat e radio televizionit shqiptar ishte 2000 euro metri katror. Nga të dhënat unë çudita, nuk e dija që ishte zonë mesatare, është zona më e shtrenjtë në kryeqytet? Është zona më e shtrenjtë në kryeqytet, gjithë zona që kap nga pas piramidës deri tek ajo që bashkohet me liçenin artificial, ka të njëjtën referencë në fakt sa zona e bllokut, por janë ndërtime, le të themi, pak më elitare, më cilësore, dhe si zonë, duke qenë se është një lloj zone e miksuar midis rezidencialit dhe asaj të biznesit, pak më elitar sigurisht, është çmimet sigurisht tregojnë që është zona më e shtrenjtë në Tiranë. Dhe ka kërkesë për të blerë në këtë zonë duke pasur parasysh këtë lloj çmimi dhe të ardhurat e shqiptarëve përgjithsisht? Ka kërkesë, po nuk është se aty ka shumë për të shitur. Pra ata që i kanë blerë nuk i shesin. Edhe i shesin, po kërkesë ka. Po nuk është se është oferta aq e madhe sa në zonat e tjera. Kjo bën që të mbahet çmimi i lartë në një farë. Kjo bën mbahet çmimi i lartë. Grafiku numër 2, lutem Regjia. Por cilat janë zonat, për cilat edhe ndoshta edhe po ndërtohet dhe për cilat kërkesa për të blerë është më e madhe dhe kjo automatikisht çon në një rritje të çmimit. Ne kemi evidentuar zonën 21 dhjetorit, zonën të Zogujzi, të inxhinieria e ndërtimit, parku autobusëve dhe te pazari i ri pas përfundimit dhe të investimit. Patjetër, zona 21 dhjetorit e pas inxhinierisë së ndërtimit, si njihet apo edhe Zogujzi, është rigjarëlluar këtë vitin e fundit më shumë, ku duket dhe një rritje çmimesh, le të themi, prej 10%, një mesatare prej 10% në raport me... Mesatarisht?
Po, në qoftë se e më në thellësi të kësaj zone, le themi që mund të gjesh 750-800 euro për metër katror. Sa më shumë afrohesh, pastaj të Zoguziv ndërtime të reja ne kemi me 1300 euro për metër katror. Shkon 1000. Janë shumë cilësore sigurisht, nuk është se ka një bum shitje shmek të çmim, gjithë duan negocim, po është vënë re në fakt një tendencë rritjeje në këtë zonë. Edhe kërkesa është e lartë. Është e lartë për ato. Zonat e pazarit i ri? Nga investimi i bërë, keni konstatuar rritje? Çdo investimi i bërë, absolutisht, nëse sjell një rritje që mund të shkojë nga 10 minimumi deri në 20% të çmimeve, sepse edhe banorët vetë që duan ta shesin, kur shohin se sa i bukur është bërë pazari, tonë automatikisht jo, do ta shesin pak më shtrenjtë se tani. Ne jemi në një lagje më të mirë nga ç'kemi qenë. Nga ç'keni qenë. Është kjo tendencë edhe në pjesën tjetër, paktën të Bregdetit, ku besoj ju keni të dhëna. Në zonën e Lungomares, nëse do ishte një paralelizëm me pazarin e ri, janë rritur çmimet atje? Ke fjalën për Lungomare në Vlorë? Për Lungomare në Vlorë. Paka shumë, le të themi që ka kërkesë varet nga ku, nëse je sigurisht përballë detit dhe ti do një apartament me pamje, pa diskutim që çmimi do jetë më i lartë. Po le të themi që stoku në Bregdet është ende shumë i lartë në gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë, të paktën do të thoja, në raport me kërkesën që ka. Do të thonë, ose duhen gjëra shumë cilësore, shumë të veçanta dhe negociohet për çmimin, kurse masa pastaj është një stok i madh. Qartë, kjo vlen edhe për pjesën tjetër Bregdetit, përveç Vlorës, është edhe në Sarandë, është edhe në Durrës, si është? Patjetër, po janë me zona, edhe në Sarandë ka një kërkesë vjetre nga të huajt, në fakt nordikët që duan të blejnë apartamente aty dhe çmimet janë goxha të larta, shkon 1000 euro për metër katror. Në Sarandë? Po, në Sarandë. Jo në të gjitha zonat, sigurisht ato pranë detit e kanalit Çukës. Është ndërrohet në një budva, le të themi, që shkojnë të huajt dhe blejnë pasuri. Budva është fenomen tjetër, po them përgjithsisht. Po, me një tendencë të tillë. Me një mund ta krahasoni, po të donim Sarandën me budven. Për Durrësin? Për Durrësin pastaj ka shumë ndryshime në zona. Nëse do merrim dhe gjirin e Lalzit që i përket prapë Durrësit, sigurisht aty ndërtimet janë më elitare, çmimet më të larta, është pastaj ka kërkesë për gjirin e Lalzit, se është parë gjithmonë kështu si zonë elitare ku kush blen një shtëpi në Lalz është status. Ka kërkesë, le të themi që ka një kërkesë të mirë për gjirin e Lalzit, pavarësisht se ka shumë projekte në fakt aty dhe nuk e di se si do shkojë. Më vonë e Curia, por që është një zonë që preferoj për shkak të afërsisë. Çmimet sa variojnë? Po të ndryshme, le të themi që janë goxha të larta, për një apartament nis nga 900 euro për metër katror. 900 euro? Po. Mund të ketë disa 800, por në komplekset e mira, po, është një çmim relativisht. Ka dhe okazione, her pas herë aty, se ka njerëz që edhe mund të jenë mërzit nga ajo shtëpia e dytë dhe duan të shesin më shpejt, ose duan të blejnë diçka më të madhe nga një apartament. E përgjithshme është me këtë lloj çmimesh? Po, e përgjithshme, një mesatare gjithmonë, themi. Përsa i përket qerave, të lutem regjia grafikën numër 3, si është tendenca? Ne kemi marrë disa të dhëna në fakt, përpara se të nisim bisedën së bashku. Në zonat periferike kishim një qera që shkonte diku tek 200 euro metri katror. Kemi marrë një referencë, një dhomë, një guzhim, do të thënë një apartament diku tek 65-70 euro 70 metra katror. Qeraja brenda Unazës 300 euro metri katror, ndërsa në zonat e preferuara 400 euro metri katror. Po, janë sigurisht çmime mesatare orientuese këto, po le të themi që tregu i qeras ka një rritje dhe shihet si një mundësi e mirë investimi në pronat paluajtshme. Për shembull, nëse para ka pas një kërkesë, le të themi, stabil që vazhdon të mbetet në të njëjtat nivele për njësitë e banimit, që janë vetëm me qëllim banimi, le të themi që kërkesa tani për blerje apartamentesh orientohet shumë edhe nga tregu i qerave, që njerëzit i blejnë apartamentet si mundësi investimi, do me thëmë për t'i dhënë me qera. Pra shojnë si një mundësi për të ardhura, për të gjeneruar të ardhura. Edhe në rastin e kredive, për shumë kur i marrin më mirë hapje me qera dhe nxjerrin vetë lekët e tyre, shpreja që gjërin rëndom? Në rastin e kredive më pak, po dikush që do t'i investojnë pronat patundshme, dhe nuk do t'i mbaj parat të ngrira në një depozit bankare, atëherë investon në pronat patundshme, duke menduar që ato jepen me qera, sepse tregu i qerave në fakt është një treg në rritje në qytetin e Tiranës. Janë rritur qerat në gjitha zonat? Janë rritur, le të themi që tendenca që vihet re tani, ndoshta nga pak, ndoshta edhe një vit, 2 vite më parë, është që ka një unifikim të çmimeve. Më para nëse zonat më të shtrenjta do të ishin këto të bllokut, apo zona pranë të VSH-s, e cila mban gjithashtu edhe kufirin për qerat më të larta, siç ka edhe çmimet e shitjes. Le themi që edhe në zona të tjera si të Zoguzi, më në qendër apo më në thellësi, nëse është një apartament i mirë i mobiluar,
nuk ka një ndryshim në çmim nga ato të zonave qendrore. Po konstatohet në Shqipëri tendenca që më mirë jetojmë me qera se sa të le t'i ngurtësojmë parat në një shtëpi? Ka një tendencë të tillë, pa diskutim, kjo vjen sepse gjithsesi qiraja të jep më shumë liria, se ti mund të zgjedhësh duke matur forcat e tua dhe nëse ti nuk ke të ardhurat të qëndrueshme apo një punë që nuk të ofron një garanci dhe një kontratë shumë vjeçare, që përfshirës të së vërtetës në Shqipëri janë shumë vogla, pa diskutim që zgjedhin më mirë qira. Se qiran të një apartament me qira nëse nuk e përballon, mund ta ndrosh, të shkosh në zonë tjetër. Kurse shtëpisë nuk ke çfarë ti bësh. Nuk ke çfarë ti bësh, duhet të presësh që të shitet. Absolutisht. Tendenca si është për kërkojnë qira për apartamentet vogla, për apartamentet të mëdha, si është? E ndryshme. Ka një tendencë fakt të gjithë që duan të paguajnë më pak, edhe fillojnë me fjalën garsonier, duan vetëm një dhomë, mirë, po garsonierat si njësi në fakt janë shumë të rralla në komplekset rezidenciale apo në projektet që bëhen. Ndoshta në trejat ka filluar të fundit çik më shumë, por nuk e gjen shumë si njësi garsonierën, e cila është shumë e kërkuar se mendojnë që duke marrë garsonier do të paguajnë më pak. Në bazë të kërkesës i bie shtiritet çmimi, pastaj të arrim tek edhe garsoniera tek një dhomë me një kuzhinë. Po gjithsesi ajo prap sa mund të jepet një garsonier, nuk do të jepet sa një dhomë me kuzhinë, por nuk ka, janë shumë të pakta, shumë të rralla. Kjo është për shkak të mundësive financiare, kuptohet. Pa diskutim. Kërkesa për qira ku është më e madhe? Për nga familjarët, nga bizneset, cilat zona do të evidentoje? Për qira, për banim? Për banim. Për banim. Sigurisht, është, le them gjithë Tiranën aty ku punojnë. Zgjedhin më shumë vendin ku punojnë se sa vendin që është më trend. Sigurisht bloku vazhdon të kërkohet. Zona e liçenit ka një rritje kërkese gjithashtu. Tek aty të VSH-ja ka kërkesë, por aty sigurisht që çmimet janë më të larta. Po besoj edhe mundësia për dhënë në qira duhet jetë më kufizuar. Jo, jepen, por aq pak sa janë nuk është se jepen, sepse janë vërtet cilësore. Pjesa e bizneseve, cilat zona preferojnë kur është konstatuar rritje kërkesës? Bizneset varet se si e ka, nëse janë bizneset përditshme sigurisht duan zonën industriale, që është ajo e autostradës, po, Tiranë-Durrës, që dhe aty çmimet në fakt janë goxha të larta. Të lutem regjia grafiku numër 4 për diskutuar në minutat e mbetura zonja Ziu për mënyrën se si ne i financojmë blerin e apartamenteve. Pjesa dërmuese me kredi, me kesh është e vështirë një ndarje, le të themi në përqindje për të përllogaritur se sa përqindje shqiptarëve i blerin me kredi dhe sa përqindje në kesh, por nisur edhe nga fakti që Banka e Shqipërisë konstaton një rritje të kërkesës për kredi, por edhe të kredidhënies nga ana e bankave për qëllimin e financimit blerjeve banesave, lëmë të kuptohet që kredia është forma më e preferuar. Është forma më e preferuar dhe pjesa më e madhe sigurisht duan që të blejnë me kredi, edhe për faktin që normat e interesit le të themi janë shumë më të favorshme nga çka kanë qenë më përpara. Me kesh janë më të rrallë, janë ato rastet që ti përmendet emigrantëve. Blejnë në fakt se nuk të pyeta. Blejnë, por nuk janë më le të themi me atë vrullin e disa viteve më para, me sa duket emigrantë që jetojnë kryesisht në pjesën e Evropës perëndimore, në Greqi, në Itali, ndoshta edhe klima ekonomike atyre vendeve ka bërë që t'i ruajnë më mirë paratë se sa ti investojnë. Ka raste, sigurisht, por nuk janë më besoj edhe faktori stabilizimit, janë vendosur tani kanë krijuar një jetë në këto vende dhe shohin më të largët mundësinë që të rikthehen, duke u lidhur le të themi me një pronë dhe unë e tyre. Ka shumë lidhet edhe me faktin se sa para hyn nga emigrantët në Shqipëri, që janë sigurisht në nivel më të ulët se më parë. Kur e merr me kredi ka qenë gjithmonë problemi i pasurisë patundshme, i kolateralit. Konstatohen ende problemet me shitblerje disa herë, me probleme në bllokime, i konstatoni ju këto? Apo ka interes nga qytetarët që ta sqarojnë këtë pjesën që në fillim? Pa diskutim, po fatmirësisht kuadri ligjor këto 2 vitet e fundit është rregulluar mirë dhe nëse një apartament ka hipotek, atëherë le të themi është i sigurt për t'u bler. Një noter mund të bëjë shumë mirë verifikimin. Ose dhe vetë banka. Po, duhet kaloj nëpërmjet noterit, pastaj sigurisht edhe banka e bën këtë gjë. Si e parashikon e curinë e tregut pasurive të patundshme nga shtatori e në vijim? Kjo varet nga projektet e reja që do fillojnë, që priten shumë në Tiranë. Është edhe zona, në fakt, e bulevardit të ri që mendohet që njerëzit kanë filluar të shprehin. Është rritur vlera? Deri diku interes, nuk është se kanë në një ndryshim të djeshëm, po duhet parë me sy që të rritet vlera. Mungon kjo, le të themi larg pamësia në tregun tonë që njerëzit investojnë më para, se kur është një projekt zhvillimi. Duan që ta shohin me siguri, po në momentin që ajo mbaron, sigurisht dhe çmimet do të rriten shumë më tepër. Siç është rasti i Pazarit 3, apo i Lungomarës në Vlorë. Zonja Ziu, të falenderoj që ishen para e Pasuri. Faleminderit Aurora, kënaqësi.
Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët në këtë diskutim për sa i përket tregut të pasurive të patundshme. Ju le takim të premten sërish në rubrikën tonë në orën 15 në ekranin e televizionit Ora News.